Fato, si ke qenë? Si kalove? Ta gëzosh shpinën e re? Faleminderit shumë. Ne erdhim kohë perfekte tash. Pa fillu shirat. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Inxhinierët si kemi? Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Lal, çfarë bëhet? Dashursia, si ke qenë? A e lodhe e mërzit? Në fund drejtën tash. Ka qenë vit i vështirë. Iku lodhja. Po. Ka qenë lodhja. Ka qenë vit i vështirë, vetëm që kur përfundon mirë, ja ka vlet. Gëzon. Zonjë si e? Si ke këto kalamajt e mrekullueshëm? Mirë, mirëmëngjesi, mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Shpirti si jeti? Mirëmëngjesi. Vetëm dy motra jeni ju? Kemi edhe një vëlla. Keni edhe një vëlla. Sa vjeç është ai? Është 15 vjeç. Sa është ai 15 vjeç? 15 vjet para. Ai shika, ai shika i madh. Kishte test sot edhe se lojë babi hëndë shkoj shumë. Shumë mirë. Tani kur të vi ai do t'i ruani edhe atin çiktort apo jo? Mirë, e kemi nga teta Ajola për festat, ta lë ty. Po mos hani gjithë për vete. Ti lëmë edhe një gjë vllajt. Si ka dalë shtëpia? Më mirë se ajo tjetra e vjetra. Shumë e mirë. Ta shohim me çik si ka dalë? Mirë që ka me kubaturë të lartë. Mashallah, shumë shumë mirë. Fatose, di që e mërzit. Po të paktën ikën mërzitja. Këtu do bësh domën e nenjes. E kuzhinën. Këtu do bësh kuzhinën, pra po, shumë shumë mirë. Shiko, është hapësirë dhe i kemi buxhi me kubatura të larta. Ti vërtet nuk del dot nga gjurma, por duke vënë kubatura të larta, shton dollape, shton rafte, sistemon mjetet që ke. Po fëmijët ku do ja komodosh këtë? Të vjen mama çonë. Do vi tek. Ky është 15 vjeçare, do tek fuku normal, sa i është më ka nevojë për hapësirën e vet. Po le emër sa i do bëti, ai do bëhet. Jo më jo sa i do bëti zoti vetes, do bëj shtëpinë vetë. Do bëj shtëpinë vetë. Po kjo është një pamje shumë e bukur. Kjo është shumë e bukur. Ha? Super pamje është, fatos. Të e ke tokën e babës, e ke trashëguar apo e ke bler vetë? Jo, shumë mirë. Po më përpara ku ke qenë? Kam qenë lart, në Qafkrave. Nuk ke zbrit Buzrrugës, shumë shumë mirë. Dhe di, një fshaf krave, një fërmet që shi. Kam qenë që edhe më përpara kam pas shkuar. Kjo është doma qiftit. Shumë shumë. Mirë, pami në ne nga dedi e pas ke lonë për kalamojt. Po, po. Ti shëfni nga vlija. Shumë mirë ka dalë. Po këto këmë shiti, keni të mirë? Mirë. Merë një. Mirë shkoj, mirë. S'keni pas konflikt. As, pare. Se njërë komëshit është si të bi, nuk... Në gjatë verë si qikit të volim. Po, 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 edhe i qadrë, edhe i qadrë. Po pamin e bukur e paskarurit për kalamajt, duke të prindi shqiptarë që ti e në kalamajt mirë, se unë regulohem më vonë. Shifin e njërë, im se të bluza për festa. Hapin e njërë shifin e... Ta shofin kushe ka më të bukur. O, ti e paske pullover me babagjysh. Bravo. Po ti zemra si e ke këthekti, Meshi? Ti e paske me dre. Shiko, ju jeni paka shumë një trup, që edhe mund t'i ndroni. Njëra njëra baba gjyshin, t'i e pas taj dreve. Fatos, i pach me jetë të fmi. Falikzuar, falimderit. Kujtojt ajo hera parë, kishte ik ftyra komplet. Gëzuar, shëndet, mbarësi. Gëzuar, vlaj, falimderit. Deputet, falenderoj shumë për mbështetjen. Emër gjithë banorëve të Vetrakut, sepse Fatosi ka punuar dhe vetë këtu kur erëm rradhë dytë. Po, punon. Sallatinë ata kanë. Kur ema deri ishte pjesë e brigadës. Meri më. Po kryeministri ka pas shumë merak që sa më shumë shtëpi të futen përpara festave. Sa kryetar ka lumë lesë na kanë ndihmuar thonë, edhe Albani, edhe çon artistë, na kanë gjen pranë çdo gjë, jo? Që është ora firma në kusë përshëndes me punëtorë me gjithë kushem. Po i pash që a ditë që ishe i brigadë mirë shumë. Po. Edhe të gjithshëm. Vetëm që duhet nxitojmë edhe ne tashi që filloi të prishet koha, e kuptojmë vështirësinë atyre që janë në terren. Jo vetëm punëtorët, por ato që janë nëpër kontenier. Aurel, si jeni me kontenierët? Kemi njerëz në çadër pa kontenier? Jo, nuk kemi. Dakord. Po në qofë se për shumë ka një familje disa kurora, i qojmë dy kontenier. Pra, lirohet kontenier i Fatosit të shqip? Shkojmë ja qojmë diku që i themi, ore, sa të mbaroj shpia të pak të keni dy kontenier. Dashë, do na duhet një firmë, se ka shumë njerëz që thonë, a i dojmorim dokumentat, po një fillim bëhet shpia, pas të e bëhen dokumentat. Fatos, do firmohë së shtu? Fatos kasa. Për marrë ndorëzim, edhe ne t'jemi në regullë edhe me punë të shtetit, se
kjo është pastaj planimetria, me cilin ne do bëjmë pastaj hipotekën. Vetëm në zonën që kam unë jurisdiksion, në rrethinat e kësaj, gati e 50 shtëpi që ndërtohet kryetar, kështu që në emër të gjithë banorëve, të falenderoj gjithë ekipin tuaj për punën e rëndësishme që po bëhet. Për shtëpi të tjera është një apel edhe një mesazh edhe për të tjerët që shumë shpejt dhe atyre do të ndërtohet. Unë ju falenderoj edhe i bëj thirrje gjithë atyre që janë prishur shtëpinë nga tërmeti. Të kenë besim ke qeveria sepse do ndërtohen shtëpiat siç më ndërtua mua, edhe atyre do ndërtohet shtëpia. Falenderoj shumë për mikpritjen sot. Edhe të falenderoj që ke qenë nga ata të pak të rrallë që përveç se e ke pa shtëpinë ndërtohet, ke dhënë vetë dorë. Edhe u bashkove edhe ti brigadës. Për të kuptu se me qa sakrifice e bo njeri u shpin edhe se si investimet e gjithë jetës shkojnë ke shpia. Do thot që dhe kur vjen tërmeti dhe gjithë investimi jetës shkon për një fatkesie natyrore që se kanë dorë asë shteti, asë qeveria, jemi të gjithë vulnerabël, jemi të gjithë dopt, jemi të gjithë të gjunjëzuar. Qështja është, a jemi me shoke miq, a na bo qeveria dhe shteti shoke mik për të ngrit prapë, për të ngrit më të fort, sot themi po. Me gjitha të kjo nuk është një po për gjithë, se janë disa që janë enden kanë tjerë. Kështu që teksa inkurajohemi për mbarimin e shtëpisë tate, duhet me përvesh mëngë tani me vazhdu me shtëpitë e tjera. E tha deputeti ka shumë veta që mundohen me politizue, me bo me sherr këtë punë. Ne nuk kemi sherr me njëri tjetër. Ne nuk luftojmë njëri tjetrin, ne luftojmë pandeminë, ne luftojmë tërmetin, po jo shqiptarin shqiptarin. Kështu që thirrja ime bashkë me Xhemalin është të kujtojmë me kë jemi në luftë. Ne jemi në luftë me njëri tjetrin, jemi në luftë me një pandemi dhe jemi në luftë me pasojat e tërmetit. Kjo po është i betej që duhet na bëjë gjithëve bashkë. Kështu që dhënë Zoti jetë dhe shëndet për tre fëmijët e tu dhe për nusën. Të falenderoj shumë për durimin. Shumë njerëz ndoshta nuk e kuptojnë që nuk është punë vetëm llaçë tulla. Në disa raste ka dokumenta pronësore, disa raste ka mbivendosje, disa raste ka shpënësime. Shumë prej atyre që i shkaktuan këto dëme me pronë të paktën duhet heshtin sot dhe vetëm pasi janë zgjidhur këto fillon puna për llaçë tulla, për themele, për çati. Megjithatë, të shkuara të harruara, më vjen mirë që viti i ri do të gjejmë një shtëpi tre, të dhënë Zoti jetë dhe shëndet, edhe mezi presim Alban bashkëpunimin dhe që siç ja bën fatosit, të vazhdojmë tani me gjithë shtëpitë e tjera. Dhe të sigurohemi që dalim faqe bardhë nga kjo histori. Ne kemi dy mundësi. O merremi me llafe dhe bëjmë debat me të gjithë ata që duan ti përdorin njerëz si mish për top, ose i shtrohemi punës sepse puna flet më shumë. Në finale, kjo shtëpia flet më shumë se gjithë llafet e kësaj bote. Edhe unë them që strategjia që na ka nxjerr gjithmonë krye lart edhe faqe bardh ka qenë puna, puna, puna. Patriotizmi më i madh sot është më ofruar një ndihmë dhe jo më nxjerr syt njëri tjetrit dhe këtë duhet ta kuptojë edhe ajo minorancë e vogël në përkatunë tona që vazhdon akoma me partitë lodhura që as nuk dhan një shtëpi, as nuk dhan një kolin ndihmash, përkundrazi, shtun vilat dhe shtun pasurinë në vitin e fatkeqësisë. S'kemi kohë për ta. S'kemi kohë për të humbur, kështu duhet me ecë përpara. Dhe fjalët e mira që dëgjova nga fatosi se si njësi administrativi ka shërbyer gjithë njerëzve pa diskriminim, duhet të jenë refreni i çdo njësie në të gjithë Tiranë, sidomos tani që është pragu i festave dhe njerëzit janë akoma më të ndjeshëm për ndihmën edhe për gjithë solidaritetin që ofrohet. Shumë faleminderit.